Ja pra, po nisim hapsirën tonë të gatuaj me zonjën Tefta. Të gjitha anvisa tashmë e din, sepse orari nuk ka ndryshuar, por din edhe këtë gjën tjetër që ne gjithmonë vim me të reja, vim me receta të këndshme, me gjëra praktike që i sugjerojmë nga kuzhina jonë, ku me zonjën Tefta jemi gjithmonë prezent së bashku, po sot nuk do të jemi vetëm. Unë për ata të cilët na kanë ndjekur që në momentet e para, që në orën 7:30 ku ne u përshëndetëm, thashë që nuk do të jemi vetëm. Sot kemi rikthimin e një mikeshe, cila ka qenë prezent këtu në emisionin tonë dhe në hapësirën e gatimit dhe në edicionet e kaluara. Është shefja e kuzhinës Majlinda Braka. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhe, mirë se gjej. Zonja Tefta? Tani më ta jap dorën, po sigurisht. Si jeni? Njëherë u vjen shumë mirë. Wow, sa gjëra të këndshme pas kemi mbi tryez. Besoj që dhan visa do të kënaqen. Dhe do të presim të papritura nga ajo çka do të përcjellim këtu nga kuzhina jone Rezedielli apo jo. Si e kalove pushimin me Linda? Shumë mirë, shumë mirë. Na vjen mirë që kemi qenë në mendimet të tua, që na ke riardhur këtu dhe që na ke bërë studion shumë të këndshme, pasi ne ndihemi shumë mirë me zonjën Tefta kur kemi miq. Faleminderit. Sigurisht. Atëherë çfarë do të bëjmë sot? Sot erdha me një nga që njerëzit kanë qenë edhe me pushime, mund të kenë marrë 2-3 kile më shumë apo më pak, edhe sugjeroj që të bëj perime zgare me filet peshku. Pra edhe, më të leta. Edhe më mbas pasaj një panakot e shoqëruar me safran, me mastika dhe reçel trëndafili. Po këto duhet, besë duhet hanë më pak si porcion nga kjo. E mbërësira nuk hajtë shumë mitë. Hajtë më pak edhe shumë. Shumë edhe qanë. Edhe me reçelin e trëndafilit. Reçelin e trëndafilit dhe në faktë edhe ne e njojmë krajinat e veçanta, por që është një specialitet shumë i veçanta. Dhe i shumë, ka një kosto shumë të madhe që të mbledhësh trëndafilin njërë në vidhë, që të bëtë gjitha jo. Dhe ka teknik të veçantë. Nuk është aqë thjesht, mund të bëjë kush do si reçela, po jo. Po, ne kemi të shquar për këto reçela, si përmetja, po si berati. Zona e jugut më shumë, po. Mirë, atëherë, me çfarë do të afilojmë, me cilën recetë do të anisim? Ne do afilojmë me mbëlsirën që të na japi ko edhe të ngrinë në frigorifer. Tëftohet në frigorifer, po, pa tjetër. Tëftohet. Shumë edhe shumë estetike dhe shumë gjyra të këndshme zonja Tefta dhe përbërësi dhe mënyra si i keni vendosur. Në fillim marrim gelatinën edhe hedhim në ujë të ftohtë që të na fletët e gelatinës. Fletët e gelatinës, po. Ja i vendosim të duken. Na duken pak. Hedhim qumshtin, panën, sheqerin, bashk. Pra qumë është pana, sheqer. Nishtojmë në një tenxhere. Nishtojmë në një tenxhere, po. Ta pastrojmë vendin këtu. Ne do të bëjmë në këtë formë, Linda, po nuk do të thotë që panakota ka vetëm një teknik. Ka vetëm këtë salcë, kupton? Po. Por që ka dhe mund të përdojmë dhe salcat të tjera. Pak fare ujë për të shkërir, për të nxjerë gjyrën safrani. Shumë. E pas keni marrë si bimë, në këto fizat. Po, po, ja. E kanë... është bima e safrani, e cila përdojnë dhe në të kripur dhe në të ambë. E lëmë këtu, sa të lëshëm të mendin. E lëmë këtu, si të në lërë në gjyrën, dhe ta përdojnë si të duan. E kur mastikën e kemi për të kripur, ne shtypim me krip. Kur ne duan për ëmbëlsirë, ne shtypim gjithmonë me sheqerë. Me sheqerë, po. Mastika. Kjo është një, është me aromë, nuk është... Gjanë në familjen e vaniljes, po nuk është vanilje. Kjo rritet në një pem dhe në një ishull të veçantë. Të ke aromatë? Po, të aromatë. Që ta sqarojmë dhe për andisat, po. Me që e kemi të ëmër, të ta shtypim me sheqera. Po. Mua më duhet vetëm peci që hapim petët, që ta shtypim qik. Sheqeri duhet më, apo? Jo, faleminderit. Dhe pastaj kemi përgatitur dhe... Mollët. Ose një shishe, se s'ka gjithështë. Jo, jo, s'ka problem, kemi... Duhet një gjejnë. Jo të regon që përshtatemi shumë mirë me mjetë e rethanore, si në gjdo shtëpi. Po. E kemi rullin, e kemi. Kjo është gogja e kushtushme. Duket se përdorë dhe nësa si pasatë. Po, pa tjetë, vetëm për aromë. Po, të hedhësh më shumë, në prishet në mëllësira. Së mune vanilës, po prapë. Gjithmonë me masë. Po.
Unë e kam dhënë paka shumë recetën, apo pa. Jo, me thënë që besoj që duhet. Do ta shohim recetën. Që anvisat të marrin ato gramaturat siç duhet, tash që kanë rënë kjo, ndihmoj me një pjatë. Majlinda qumshin duhet ta vënë të ngrohtë apo jo? Po. Të gjitha ato bashkë për bërësit. Ta e qëtë? Po. E i që minja. Duhet të atrazojmë, dhe ditë pas. Këtu ka një sekret. Nuk e lëmë kur panakotën që të zjej. Po. Do me thënë, do të atrojmë në masën ose në gradën e të temperaturës para se të zjej. Të 70 me 80 gradë. Afër pikës. Po, po, afër. Në fakt të duket ajo se ç'bën sa kështu si bulza. Bulza. Bën bulza. Po. Në mos arri pikën e valimit. Këto reçelin e trëndafilit e keni përgatitur vetë? Po, unë edhe përgatis edhe reçele, bura si vjetë e për e sharkiri, rushi, lulle shtrydhe dhe këto. Këto i kam për gjërat dekorimi më shumë, se sa për të... I buri dhe për knajsin të po, gjëllaj gjërat veçanta. Pjesë e specialitetit, shusha. Na vjen mirë se na keni sjellë dhe frutat e dekoruar aktu. E, ajo të pjesë... Kam për vetëm dy seminare, do të kjo të dy orë edhe tash hajtë se gjithë më po vime me mbëlsira të vime një diçka tjetër. Edhe me po. Edhe për syrin duken shumë të këndshme këto. Ajo është për një bufe, për një ditëlindje, për një diçka. Se si me këto fruta dhe perime që duken, më thon, po. Të, me ato pamjen e tyre të përhershme, ne mund të transformojmë në gjëra edhe më të bukura. Po. E duke u bërë panakota, unë do them që kam bërë këto mollët, po sheqe që quhen në gjuhën e kuzhinës ose në frëngjisht, por ne mund t'i quajmë të zjera. Mollë të zjera. Mollë të zjera, po që janë al dente, se molla është shumë e butë vetë dhe s'ka nevojë, edhe mund ta them edhe receptën kështu, nuk e kam vënë, por që ta di edhe se si përgatitjen e asaj. Për shembull, për në 7-8 moll, ne hedhim një gotë liker me esencë dhe me ngjyrë molle. E, varet me thënë që kam përdoru këto dy ngjyra. Duket e jeshilja dhe kuqja në rastin konkret. Dy lugë sheqer, që zjen këto, e një shkop, me thënë një kanel. Kanel, po, shkëpër kanelë. Po, edhe bëhet, në fillim bëhet ky sherbeti, pas të jetë mollën, me thënë kethën të ftot. E lëmë të me thënë deri në 7-8 minuta, sa jo... A, pas taj dëmtohet, prishet. Dëmtohet, po. E një taj gjë kam bërë edhe me mollën, prap me liker, por me grenadini, që quhet një lojpije. Nuk e di lejohet i bëj, që kanë gjyrën, por në gjyrën e alkoholit. Pra, kolorin, ato që kanë dëshirë, mund të zhjedin dhe vetë nga produkt. Unë kam hedhë kolor, po më tepër të përdorim naturalet se sa... Produktet naturale sa industriale, është më mirë. Është. Dhe ato shijohen normalisht si një ëmbëlsirë veçantë. Mund t'i mbushim, mund t'i mbushim me arra. Po. Ja duket kjo këtu po, e mbushur me arra, prandaj e kam mbushur një me arra, për ta treguar. Që ti jep dhe më e shijshme. Po. Edhe hajm. Po. Do me thënë, doja të tregoj edhe si teknik që se si shumë e veçantë, po, po. Besoj që edhe me frutat të tjera mund të bëjmë, po. Mund të bëjmë paka shumë gjyra të përafërta. Ose jo, kështu jo mund t'i presim edhe mollët, mund t'i presim edhe mollët për mbushje, për byrek me moll, kështu qëhet, po, byrek me moll, që mund të çosh çdo lloj frute, të prera në formë kubike, hedh mjalt, arra, kanell, dhe mund të mbushësh për shumë një byrek të ëmbël. Një lopi ta që i themi ne, po që është byrek me mollë. Me mollë, po, shumë mirë. Edhe me konjak në fund. Po, e do konjaku, në? E do, e do. Besoj që... Lambe, do me thënë, flakërojmë. Flakërojmë. Këte mësojnë nga ju, zënë, atë efta flakërim. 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 Në përgjësi, njerëzit mollët edhe i hapo edhe i hedhin poshtë. Do me thënë, nuk e... Nuk e shfrytëzojnë si duhet frutin të tërë. Nuk e shfrytëzojnë frutin, jo. Nuk e shfrytëzojnë. Kjo, sigurisht që është e qëruar nga lëkura, është vetëm pjesa e tullit. Unë do ua them, se dersa nuk ka problem, një shef apo kuzhinjere duhet i ndaj sekretet, unë i kam bërë me letër zmeril. Ah, do më thënë e keni lëmuar si përfaqën e mollës. Po,
Dhe ajo duket sikur është... Pra, as është qëruar, as është kruajtur, është fërkuar me letër zmeri. Dhe ajo nuk e ka, do me thënë, lëkurën, po duket sikur është me lëkurën në këto momente. Ajo nuk e ka lëkurën, nuk i kam prishur, se thika ka një veti, kur ne presim, kryon viz në një kanal. Kjo është në formën e vetë? Po, në formën që të dyja, në formën e vetë. E pas kanë mbledhur dhe me gjethet rëndafili, për ta bërë edhe më të bukur akoma. Besoj që këto janë mund të shijohen kështu, mund të shijohen dhe si shoqërim me diçka tjetër. Po. Futet edhe në pjesin e ngrënjes, po dhe të dekorit. Edhe të dekorit, po. Atëre kalojmë tek... Po, që mos ta harojmë panakotën, sepse e kemi në zjarë. Po, ka dalë një si lëngi trash. Po, tani nuk ka besoj nevoj për të trazuar. Është zbutur dhe gjelatina. Po. Gjelatinën mund t'a bëjmë edhe në ujë me akullë. Po. Mund të përdojmë dhe plurë, mund të themi këto. Se mund të ketë ambisa plot që e ka dhe plurë gjelatinën. Ka dalë dhe plurë, po nuk jam shumë e përnaqur me plurin. Po, sepse duhet pasu shumë kujdes në hedhje në ujë. Jo kushdo, jo kushdo mund të dita përgatisë si shduhet. Fleta është me thjeshtë, më praktike. Fleta është me thjeshtë, edhe ajo e bënë. 5 gram, do me thëmë tjetëri e di, ose për 1 kile ujë është ka 1 gram, që këshu ambisi e di, do me thëmë se sfarë mund të erë. Në plurë është pak e vështirë. Qikoni se qëfar ju kam sjell, sa të bëhet ai lëngu. Unë dua të bëj një sugjerim vërtet shumë të vlefshëm, por edhe të bukur estetik, sepse janë të dyja të lidhura bashkë. Kemi sjell çop-çopin për ju. Çop-çopi, unë do ta tregoj ashtu siç secili nga ne mund ta marrë si produkt, që nga momenti që i mbërrin në shtëpi. Hapim kutinë, dhe çfarë gjejmë brenda? Një çop-çop, që është asgjë tjetër, vetëm se një grirës me një pamje shumë simpatike, pasi mund tjetë dhe një pjesë e dekorit të kuzhinës suaj, pa që nevoja që ju të afshihni, pasi kryen funksione praktike, ju jep zgjidhje për shumë lojë grirësh dhe prerjesh, por është edhe i bukur dhe estetik në të njëjtën kohë. Ky çop-çop është tërsisht standard gjerman. Pra, kur them në standard gjerman, gjithçka është absolute dhe e garantuar. Pasi grin jo vetëm nëpërmjet kësaj fike të lakuar inoksi, por grin dhe në një formë rrotulluese, gjë që ju ndihmon që t'i grini sa të doni dhe si të doni, duke filluar që nga erzat e thjeshta e deri tek frutat e thata, edhe gjërat e tjera që ju keni dëshirë që të grini. Paguani një çop-çop për shumën 6.990 lekë dhe merrni edhe një tjetër dhuratë. Të dyja janë brenda në një kuti. Dhe keni dhurat 4 tasa që janë pjesë e këti seti me diametër të njëjt me trupin e çop-çopi që grin me një veprim të thjesht ju mund të grini me disa shtupje sigurisht thika e inoksit është e pa oksidushme dhe e ka një bëni grirje të garantuar dhe sigurisht atë që doni të ruani, i vendosni kapakun, atë produkt që keni grirë, i vendosni kapakun dhe i ruani këtu, në frigorifer, në dollap, varet nga lloji produkti që ju keni. Kjo është shumë e rëndësishme, lahet shumë, pastrohet shumë lehtësisht, duke e qurë këtë pjesën e bardhë me një furç, është e mira që ju kur grini me çop-çopin të mos vendosni produkte të lagura, pra të njoma duhet të jenë të thata, sepse kjo ndihmon më mirë në grirjen e çdo gjyje që ju keni dëshirë. Edhe një dhuratë tjetër është edhe kjo grirëse me material antibakterial me 4 pikza silikoni që ju ndihmon që të adaptohet në nivelin e se cilës tryes që ju mund të vendosni nga të dyja krahot, për një grirje të sigurt, të lehtë dhe nuk rrëshket, pra është shumë e stabilizuar. Duke qenë material antibakterial, kjo është më e garantuar për shëndetin tuaj dhe sigurisht nga njëri krah ka dhe këto kanalet që ju ndihmojnë për të derdhur lëngjet e produkteve që ju do të grini. Gjithçka mbrin në shtëpi tuaja, falas, transporti zero. Do të paguani një çop-çop dhe do të përfitoni këtë kuti me gjithçka që unë spjegova dhuratë. Dhe sot pëlqeu apo jo? Sepse për ju shefat e kuzhinës janë shumë të rëndësishme dhe pajisjet të cilat përdorni janë më moderne dhe për të gatuar. Po. Atëherë,
Do të kalojmë tek receta, sepse nuk duam që të largohet edhe vëmendja. Shtojmë shafranin. Shafranin. E trazojmë. Vërtet kanë gjelur këto, por ne na duhet, se edhe për dekor dhe për ajo shkrinë e gjatë së saj. Përdojmë edhe plurë, po. Në pa mundësi të tyre fjeve. Dhe të kemi edhe zgjidhje, nuk ka problem të tjetë. Pikërisht. Aq pak edhe lëshon me një. Kjo është një lule që është shumë e shtrenjtë edhe kjo. Kjo quhet kroko kozani, që është një fshat që prodhohet, mblidhet gjethe. Pra ka një punë të madhe deri sa mbrin deri në treg. Atje ku e blem ne. Ja. E vendosim duhet atje më. Tani ne duhet ta ndajmë nëpër kupa. Po. Atje ku do ta vendosim pra se edhe në frigorifer. Po. Ta kjo nuk na duhet. Atëre le të themi që e hedhim në përkupa, është një kremi cili nuk ka nevoj për karamel, se shume edhe engatrojnë, por duhet edhe të ftohet pak në ambient, pasaj të vendosët në të gojtës. E di pse engatrojnë, sepse çdo gjë që hidhet në kupa nuk është çdo gjë krem karamel. Ose në qofë se kemi futur të nxehtë dhe kemi harruar mund të... Erë pasere mund të atrazojmë në frigorifer. Në frigorifer, po. Nuk i mbushim plot, se do shoqërohet edhe me... Salsën. Salsën. Nuk është e thënë që çdo njëri të shoqëroj me... Reçel të rëndafili. Po, pikërisht e thënë. Me portokall, me të gjitha, çfarë kemi në shtëpi. Ma tjetë e kremi brënda mund të bëhet dhe me lëngun e kafes. Po, me çdo gjë. Apo me kakao. Apo me një lëngë agrume. Mango, pra përshë e mirë. Kështu që bëjt me aroma të ndryshme dhe me fruta të ndryshme. Panakota me kos, me salsën e kos, që kemi neve, me kos të tashë. Dhe partë dhe e më bërë. Për ata personat të cilët nuk e duan shumë sheqeri? Po. Ka patentat të ndryshme, du me thënë, që mund të përdorësh. Bukur shumë. Nuk të më dridhen e cikë duart, se unë akoma emocionin, po me sa ju të gjova, ju më thatë që unë kam kaj vite dhe prapë se kam kaluar atë... Ashtua, në pas kanë djeku një gjithë. Jo, faktikisht, në qofës do kishim emocionës dhe ishte normal. Do kishte rezultat. Do kishte rezultat dhe... Shdo gje bukur dhe emocionin. Shdo moment ka veçantin e vetë. Pikërisht, pikërisht. Nisu. Ashtë jenë bërstire letë në faktë. Edhe për të përgatitur edhe në të siluar. Po s'ka gjë, kjo është mbëlsirë frigoriferi që do të thotë që po ja hodhe këtë gjitha gjërat në fillim të sakta. Po, sigurisht. Ajo realizohet, po. Në tjetër përveç qumshtit edhe panës, gelatinës. Po, se po ja hodhe më pak gelatin, nuk do të... Duhet i japim një qikritë, më se ne dje, për shumë të varuam të shikonim kohën fare, vetëm kuna erdhën minutat e fundit... Varuam, kështu e varuam. Na përqen të bisedojmë në kuzhinë. Atëhere këte i lëminjan, do t'alëm të ftohet në ambjent, dhe pasaj do futet në frigorifer. Të cilën ne mund t'a servirim, bashkë me majlindën, sepse e kemi bërë më parë. E me majlindë e në tani me unë të ngrotë, majlinda. Ne, kjo në është ftohu një qikë. Po ne dekorin të të abim në fundë, dhe të peshkut dhe të... Mirë, nuk të të ndjerë shani. Jo tani, jo, të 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 të
Atëherë do të bëjmë peshkun. Peshkun e kemi frigorifer. E kemi në frigorifer. Atëherë, sa të nxjerrni peshkun nga frigoriferi ju, un kam dhe një sugjerim tjetër përsëri shumë të vlefshëm nga giganti Panwell. Një nga emrat e rëndësishëm që na ndihmon nëpërmjet pajisjeve të veta, antiaderente dhe me grimca guri, na ndihmon që të gatuajmë në kuzhinë. Zonja Tefta e ka ndier shumë në gjithë të periudhës kohë, lehtësisht të krijojnë këto pajisje. Ju shikoni mbi tryezën tonë, Maxi Tepsin ose Maxi Tiganin Panwell. Që në qoftë se ju telefononi tani pikërisht në numrin e telefonit të shikoni në ekran, mund t'ju do t'ju mbrij patjetër Maxi Tepsia dhe Maxi Tiganin Panwell. Me transport zero, nuk do të paguani asgjë, po dhuratë keni dhe këtë tigan. Është shumë personal, individual, për të skuqur një vezë, për të bërë diçka të vogël, personale, për ju një moment të shpejtë që ju nuk keni kohë të gatuani. Telefononi tani dhe do të mbri në shtëpi tuaj Maxi Tepsia Panwell, që mund të apërdoni edhe si tigan me kapset e silikonit, dhe ky tigan i vogël antiaderent, pra që nuk ngjit. Falas, nuk do të paguani asgjë dhe për transportin. Shuma është 6.990 lek. Mirë, tani e nxorëm peshkun nga frigoriferi, morëm vajin e ullirit. Çfarë kemi bërë gati tjetër aty? Ne kemi prerë, kemi marinuar peshkun me borziloka apo me vasilikos, me fishtiqen. Po, me stika, po. Dhe kemi marinuar dhe perimet, do i bëjmë, do shtojmë, janë prerë në formë julie. Që nga një julien, po me kaçurela. Po, është nga një qikire çantë këtë. Ja, kam marrë është një... është moderuar. është tika e tjilë. Që nga julien një kohës, kontemporan. Po, në regu? Po. E lëmë të nxehet mirë, a? Je, duham të nxehet, po. Mirë, shumë. Po. Kemi një fileto levreku. Unë do i shtoj edhe një qikë e kamerë. Gjingjer. Gjingjer, po. Na japi dhe arome dhe shije. Gjingjer po futet edhe në mbëlsira dhe në të kripra. Edhe në qajra e në... është i mrekullueshëm. Së do mos në azjetike. Aroma është e këndshme shumë. Shumë në vëgjimi. Qëfar në vëjte? Kartofe cilë. Atere? Po, kemi ati. Pra thjesht do të kalojnë në zgarë? Po. Do të përgatisim gjësancë? Jo, jo, kjo është thjesht, më ndaj thamë, është vetëm jo, është thjesht kjo. Po, në regullë e ke përgati. Në startës, gartën dhehurë. Dhe edhe perimet i kemi marinua. Ja, ku që shumë, po të duhet. Po. Si kemi marinua perimet? Me të njëtën dresing që kemi bërë peshku, mos të ikim nga aroma, po. Edhe të njëtën gjithë kemi bërë edhe këtu. Do me të në kripe që suja kemi edhe në qita. Unë e di që ju nuk e dashuron një hudrën dhe unë nuk kam hedhur hudrën. Jo, ne i duham shumë hudrën, me të në të të ka momente. Po kur e din që do të akodhi vetë në bakë. Pikëri. Se nuk i heqin do të dhejë atë hudrën. Pak hudrën shumë një. Po, lukton shumë si mundje. Ka raste që ndo njërë të vetë në mundje ajë shumë sa thua. Nuk do t'ja di fare për aromën, do t'a konsumoj hudrën sot. Do t'a nga shpia. Në një të shtunë, ose në një të prengë të shtunë. Po. Kemi zgjedhur perime të ndryshme, a? Kemi zgjedhur, mund të edhim, po, të ndryshme. Këtu kemi hedhur finokjo, kemi hedhur karot, edhe speca me ngjyra, patërgjan, edhe kungu, dhe gjingjerin që thamë. Shumë. Edhe hudrën, hudra e ka si recept, po nuk e kemi hedhur. Nuk e kemi hedhur. I duham qik al dente, që mos të... Pa tjetër. Edhe duham të ruajmë dhe ngjyrën, edhe shijën. Në shumë. Atere, të bëjmë dhe gati pjatat në cilat ne do të punojmë. Do të bëjmë servirjen. Po, do të jetë një pjatë, apo të lëshmë janë që të bëjtë peshku? Si e ke... Po, po, një pjatë, pasaj do bëjmë dekorin në fundë. Një, i vendosëm të një pjatë. Pasaj bëm dhe dekorin, në? Këllu të më pak piperin e... Po, të dyja, të. Mirë, atërë... Urdra? Atërë, do të kalojmë në një hapsirë të shkurtër publicitare dhe do të rikthejmë me njerë këtu së bashku për të vazhduar gatime dhe receta tona.
Ja ku jemi rikthyer sërish së bashku, këtu tek ne po vlon puna, gatim, soba është e ndezur, aroma shumë e mirë. Ka filluar që të ndjehet. Shkojmë ta shohim bashkë se çfarë ka vendosur mbi zgar zonja Majlinda. Shefja e kuzhinës që është sot prezente në kuzhinën tonë. Çfarë kemi aty tani? Shoh peshkun, ëh? Ne kemi fileton e peshkut, e kemi çuar gjithmonë nga lëkura poshtë mos na. Pra fillimisht vendoset lëkura. Po, lëkura. E kishim marinuar. Nuk do të vetëm po thoj se 2 minuta poshtë, 2 minuta lart. Nuk lihet më tepër. Jo, më tepër jo. Po te ke një tas gar që kanë qenë të rinë. Po, po, se na kanë ngelur aromat edhe e erzat. Po. Ne mund ta fikim, edhe ta mbajmë pak të nxehtë. Po, me edhe le të qëndrojë. Po, me temperaturën e saj. Po. Po. Në rregull. Mund të fillojmë dekorin. Do fillojmë me ëmbëlsirën. Po. Edhe pastaj me peshkun. Në rregull. Ndërkohë që peshku qëndron atë nxehtësinë vet. Po. Atëherë, kemi përgatitur, po mund të shpjegoj pak duart. Kemi përgatitur një enë me ujë të ngrohtë, të rrezikshëm. Vëm formën e silikonit që t'na dalë. Pikërisht, që t'na dalë gjithë. Po. Edhe panakota, që ne kemi përgatitur më parë, e kemi lënë në frigorifer. Po, se përpunkoje më shumë. Në fakt, kjo, ky veprim që ju do të bëni tani, do të ngjallë shumë interes, sepse një nga problemet e mëzata, ambisave, është shpesh herë nuk din se si të nxjerrin, ato po thosha, nuk din se si të nxjerrin një produkt, një ëmbëlsirë nga një kupë. Dhe shpesh herë shkunden kupat, ose nuk... Ne e kemi thënë që mund të bëjmë një pecet të nxjerrë, me ujë të nxehtë, edhe e fshim enën, e cila i jep mundësi lirimit të panës, ose e vendosim këtu në ujë të ngrohtë. Vendosim mollën e dekorative, po mund të si të duam, nuk është e thënë që ne të bëjmë edhe me gjethe të ndafilit, me që e kemi recelin të tillë. E keni të vështirë të siguroni trëndafilat, aq më tepër sasia që duhet për të bërë çelin. Si ja bëni? I porosit. Janë trëndafila shqiptare, janë trëndafil, jo, janë të huaj. Nuk janë shqiptare. Ka shtete shtete, por duhet të dish se në kë shtete zgjedh. Se ka edhe me aromë apo jo? Ka edhe me esencë gjithë. Ka dhe makinacione. Duket sikur ka aromë. Po këtu ne në Shqipëri nuk e kemi problem. Se baçet tona në Shkodër janë plot. Po. Gjithashtu edhe këtu në kopshe tona në Tiranë. Se më vajtë edhe në Shkodër, Tirana është plotë është për dhejse. E dikse, sepse Shkodër është e përmëndur pak për aromën, madje ka dhe këngë, madje shurupat. Po, shurupin e trëndafilit ka. Shurupin e ndryshëm, kur shko në Shkodër, pa një shurup trëndafilit. Po, të nxjerrin e kanë. Nuk mund të ikës nga... Të qerasin. Po, pra ndaj them, kështu që i kemi shumë të mirë. E keni bërë në një formë basket silikoni? Po. Mendova që jeni dhe shumë këtu ta provoni. Po shi sa të mirë që i kemi, sa të mirë i kemi miqt, mendojmë për gjithë stafin. Po, po sigurisht. Që mendojmë patjetër. Sigurisht të fati se ne dimë shumë njëri tjetrin, po. Këta që vinë nga jashtë. Mirë, mirë. Është mirë kur krijohet dhe situata humori këtu sepse puna ecën më bukur. Mund ta kthejmë me këtë, nëse. T'ia vëmë pjatën sipër apo direkt? Me kohën jemi mirë, po, po. Me kohën jemi mirë, i qetë e qetë, puno qetë, se kemi merë minutat që duhen, kështu që pa problem. Shumë mirë. Spostojmë pak dekori. Voila, doli. Doli. Asistenti dytë heq. Kjo ka shumë rëndësi. Pa isje që s'duhen. Tani e bëjmë dekorin. Si të duha, më? Po. Bukur. Reçelin ku e lam? Në kemi të para. Nuk e ka marru, në? Nuk e ka marru. Kjo sigurisht është një pjatancë që servire të mbëlsira ashtu si qështë, ndërkohë që ju besoj e servire një të prerë në për lokale. Po, po, me forma. Po, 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 me si që i një bënë, po. Pas ka dalë konsistent reçeli i trëndafilit. Nuk duhet t'jen, duhet t'jen edhe një qik originale gjerat, jo t'jen
shumë simetrike. Po, po, e, po. Nuk themi kohë që në shioj, sepse pa tjetër që kur janë bio. Po. Jo produkte industriale. Me bime, me fruta, pra, po, pa tjetër. Mirë, shumë mirë. Lërë një qita bëjmë bukën me gjallë për me recetë. Do e lë. Në zonja Tefta, po? E kemi harruar. Mos ha gjallë për, mos ha këtu, mos ha... Po si t'ja bëjmë pasaj që te i gjë shkile? Po. Po ngre bukë me gjallë për recetë. E, shumë bukë kjo. Këtë kemi gati. Po. Mund t'a qojmë mëndi, që ka punoj me... Atërë i hishim këto këtu. Ja, të largojmë qito specat se na del specat dash me të rënda filin. Po. Në regull të eqim. Kam qitë. Shumë mirë. Mirë, atëre, e ndjekim dhe recetën në ekran, që tani që janë visat u qetësuan, e panë pjatën të servirur, ta... të shohin. Sigurisht, është në proces, peshku me perimet. Edhe... Po, mos taftohet dhe peshku apo jo? Mos taftohet peshku, e shojmë, me nxehtësinë e... Hajde. Mirë kemi, mirë. Ja edhe receta. Mirë kemi, po. Jemi tek ëmbëlsira, pra. Mirë. Hajde, mirë, në regull. Beso janë visat janë gati me blok në dorë, po shënojnë gramaturat. Po. Çdo gjë në regull. Atëherë, këtë ta kalojmë pak më përpara në si me ndonë. Po këtu duhet të punoj qik me dojnë dorashk, dojnë gjeja. Po, dorashka kemi, plot. Sa të duash? Dane, një minut këtu. Najmë pa dorashkat. Dhe pra perimet, për shumë, mund të imbajme edhe në qik me një vënd më të ngrotë. Për shumë, këtë jenë të ngrota. Po, sigurisht. Takonisht njën edhe në banjo mari. Bënë shumë të shishme. Në një të nxere në bime ka pak. Ose dhe në furë, po. Edhe në betën të ngrota. Tani, kirurgu po bën gati? Kirurgu nuk po i vëdot. E fru një qik aty. E fru, po... Sigurisht e është punuar me ato duar dhe kanë përftuar ato temperaturën e nxehtë, ndoshta se lë dorën të rëshkasi. Kur është dora më e ftoht, futet më lehtësisht, ja dolën. Zgjidhja për mua është gjithmonë njeriu duhet të gjejë zgjidhjen për çdo lloj problemi. Patjetër. Nuk ka një gjë që nuk bëhet. Po. Po, patjetër. Kemi bërë një zgjidhje të tyre perimeve. Po. Por peshku nuk është kushtë që tjetë pikërisht. Pikërisht. Sa ishi marinuar e ka, do me thënë atë, nuk është se nuk e ka, është i thatë komplet. Këtu jemi në regu. Atëhere. E kemi thënë, e shi, duhet të hajë edhe syri. Po, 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 syri e hajë pari. Pa tjetë. Po, këto të qëpar janë? Dekor, kruton. Një kështë të gjyra krokante. Për të thyër ato, për të kryuar variacionin e... Do t'i vëm një emër kësaj, po të bëjmë një kështë si urme unaza, për shumë. Ose unaz, unaz, daktilidhi, dhe me thënë unaz. Unaza krokante. Po, po. Në t'abim edhe kështë. Ato janë bërthjesht me brumë, dhe është pjekur, apo jo? Me brumë edhe i pjek në furë. Duket edhe si një rreth gërshet. Po. Besoj që ato të dy janë të mjaftueshme. Jeta është një qikë. Piperin e kush, okër. E kemi... E në dorën këtu? Ja, të është. Pra, kjo është ushqyer shëndetshëm dhe me produkte natyrale. Patjetër.
Jo, kjo është piper normal. Urdra. Se kishim gatruar shishën jo për gjë. S'ka që. Nuk është në dorën e kësaj, që kështu. Prandaj u marr edhe një tjetër se bën dhe aksidente. Pastaj para kamerave me dy njerëz si përkohës, normalisht. Se operatorët kanë filluar të përfshihen në dekorin e pjatës. Lëre, mos e trazo, mos e qëndroj, po janë shenjat prej andej. Qëndroj, qëndroj. Dhe pak vaj me erë, po kemi edhe këtu me spes. Me aromë, me aromë. Me gjithë se kjo është më se na jep atë, na jep figurën. Edhe jemi komplet këtu. Shumë. Të lusin duart. Shumë të këndshme edhe aromat shumë të mira. Po, mund ta vendosim tani? Po, edhe këtë marrim. E vendosim afër shoqes? Mbështetsen. Mhm. Shoqërohet me një ver të bardhë. Si gjithmonë peshku dhe mishrat e bardha. Bardh, shoqërohem në ver të bardhë. Atëherë. Ka shumë versione edhe me ver mund ta flakëronim, të bënim peshku. Sa kohë qëndroi në marinim filetoja e peshkut të zonja Majlinda? 2-3 orë, jo më shumë. Do thonë duhet të qëndroi 2 orë. Po. Fish të hiqet që ne kishim çfarë ka, domethënë brenda duhet të jetë edhe dekori, mos t'ikim nga. Kjo është një nga ato ligjet e dekorit të pjatës. Po, dhe të kuzhinës, po. Sikurse dhe ajo krokantja që është vendosur atje. Do të nga e buta në krokante krijon dhe variacione. E ngrota me të ngrotën, e ftohtën me të ftohtën. Ftohtën me të ftohtën, po. Në marinim filetos peshkut, e kishit hedhur krip se kur i hodha krip në fund. Në fund, pse i hodha në fund krip? Se e zbut kripa pasaj. Po po ta hedhësh që në fillim? Deri të mbaj formën e vet. Sigurisht çdo gjë ka një arsye. Edhe mishin, të njëjta gjë, po edhe asnjëherë kripa në fillim. Jo. Ose kur e zihej mish nuk e hedhim kripën në fillim, po në fund. Po. Varet nëse ke fileto në moment që e bën në digan, ti e hedh më thon në atë moment. Tani më duket se jeni duke u marr me një punë shumë të madhe, e të rëndësishme te mua. Do na e zbuloni? Çfarë? Duhet. Un po shkruaj një libër kuzhine. Po. Cila është baza e këtij libri? Në kuptimin e recetave. Po, dua të shkruaj tradicionalet shqiptare, po. I keni me veranda. Në gjuhën shqipe, se unë jam shqiptare para. Po, patjetër. Unë mund të kem veshur për shembull këtë uniform, por unë jam shqiptare dhe jam shumë patriote. Tradicionale shqiptare dhe në stil, domethënë, ky libër do i adresohet ose anvisave që kanë mundësi të gatuajnë, domethënë, mos ikim nga tradita, por prezantimi të bëhet i bukur. Po, si domethënë, pak sa të moderuar, ëh. Po, pak moderne. Po, duke më të kohës, le të themi. Mos ikim, domethënë, komplet nga ajo që, pse ne kemi edhe shumë gatime të mira, siç ka peshkun. Po. E kemi apo jo? Po, patjetër. Një fileto, është nuk është se un kam mikur nga ajo, ose kjo për shkakun krutoni, që kanë bërë një gërshet. Po. Asgjë tjetër, nuk ka ndonjë wow. Ne brumrat i kemi trajtuar shumë. Po baklavat me 70 cop. Edhe zonja Tefta di për shembull atë. Me 70 dhe me 100 të bëj zgara. Na kujtoi për shembull atë bukën që piqej në hiç rekun ose të gjitha ato. Kemi shumë që ose panakota që ka ardhur për shembull, ne mund ta bëjmë edhe me salcën e me krem kosi tonë për shembull. Nuk është ato prodhimet e baxhave shqiptare. Po, ne mund, siç thash edhe atë fjalën, ne mund ta bëjmë artesën me produktet tona. Me të fusë, ne mund të fusim gjëra nga Europa, po. Ai më thon ajo zgjuarësia është që si do përdorim gjërat edhe tona. Jo gjithmonë ne duhet të importojmë. Po. Tani të gjërat tona të ruajmë. Tek libri kjo është e rëndësishme, do të thënë që ti do të ruash tradicionalen me stil modern, me stil modern, po. Servirjes, duke e sjellë në një pjata që nga moderne. Nga dekori, domethënë. Keni shumë receta? 70 deri në 80 receta. 80 receta për këtë pjesë. Për këtë pjesë. Për këtë pjesë. Janë të përfshira të gjitha shijet? Po po, domethënë ka antipasta, ka mishrat, peshku, ëmbëlsirat, edhe kokteil. Shumë bukur. Po. Ju tha që jeni nisur nga gatimet tuaja. Besoj që memoria shkon herët që kur gatuan te gjysha ose mamaja. Po. Po. Kjo është gjë e fundit, njeriu nuk kënaqet kur, po thash që një gjë e shkruajtur ngelet, një gjë e thën harrohet.
Duke qenë se jemi tek libri, të ndjekim edhe çik recetën e peshkut, sepse pam vetëm të ëmbëlsirës që anvisat të shkruajnë edhe përbërësit dhe gramaturat, siç janë përdorur në përgatitjen e kësaj recete. Po të them përgatitjen, apo? Ja, ta shkruajmë recetën dhe pastaj edhe pastaj bëjmë një përsëritje për të dyja pjatat që bëmë këtu. Ja, besoj e lexojnë, është shumë e qartë. Ja, përbërësit që janë, ne shpeshere mund të, përshmu ka anvisat të zgjuara dhe me zonjën tefta, shpeshere themi që anvisat janë dhe në qikë fleksibër dhe manovrojnë edhe vetë në basë situatës që kanë në shtëpi. Si i thonë në Shqipë tani, kje bëjnë diçka të tyre, dhe me thotë ndohet këtë. Po, individuale, po. E personalizojnë recetën. Mirë, atëre, fillojmë një kujtes me pjatën e parë, me ëmbëlsirën, me panakotën. Qëfar bëm, si e bëm, qëfar përdorëm, qëfar procedurë e ndojqë? Oke, ne hodhëm në tengjere, jo, në fillim ne të quam zelatinën me ujtë ftohtë, sa me ftohtë aqë më mirë. Fletë gelatine. Po, fletë gelatine. Pastaj në një tengjere ne hodhëm qumshtin, panës, shekjerin, mastika e rahur me shekjer, dhe safranin që e kishim më përpara në ujë. Po, që lëshoja të ngjyrën e saj. Duke... Nuk e lëm panakotën, si që thamë, të zjejmë, në një temperaturë dherë në 80 gradë, shumë merë duhet të masim edhe me termometri. Ka termometri orë profesional? Ka, po. E kullojmë, e lëm qikë në temperaturën e dhomës, e ndajmë në performa, dhe kemi bërë mollët, si që ju thash dhe me përpara, që i kemi të zjera me esenca dhe me... Aroma. Si që kemi përgati dhe ne, a? Po, këto janë ato që ne si kemi vendosur, sepse nuk frigorifer se duhet bjen nga temperatura në zetë. Edhe kjo, për të ftohet, ne do të abime të njëjtë një me ujë të, jo ujë të ngrotë, të vakët. Me thënë, as të vakët, as të ngrotë, me satareve, një mesme. Një mesme. Panakota, po të i vini re, ajo tundet. Ka një lëkundjes. Nuk do tjetë gurë, do tjetë të bëja të, me thënë. Kjo prapë në qovë se do ngri, me të njëtën mënyrë, do e shërbejmë, ose mund të bëjmë edhe këtë gjithë tjetër. Mund të bëjmë një shosh prej portokal, ose lule shtrydhe të gjitha, dhe i hedhim pak zelatin dhe asaj, kur kjo ka ngrirë, ne i hedhim edhe nga lartë. Kjo delë, me thënë. Edhe delë pastaj që kure këthenë, delë vetme. Nësi karameli që përmondi zonja tefta, e... Por, e rëndësishme është, mendoj unë, që disa orë për para ose një ditë për para. Po, duhet të ketë ngrira, ose pasash... Se ngrirja nuk bëhet. Do, disa orë. Ka qik procese, do me thënë, që ajo duhet të ngrirë. Do, ko. Në kjo se duhet të lozim edhe me të ngjyra, ose të asho bëhet ajo, po duhet të presësh. Dhe kur ne bëjmë formë pasaj, ajo del me kate dhe shumë... Del dhe më estetike për shumë. Në qovë se do të bëjmë dhe me ngjyra të ndërshmatere. Hajet, me thënë kemi, nuk kemi ikur jashtë guzhinës. Pra zdo gjë hajet, hajet. Kjo është rëndësishme. Nuk është e thënë që shdo në visë të kushtoj ose të bëj këtë pjatë që mund të ketë pa kosto. Po. E kuptonë, mund të bëj si që thashmë për para dhe me të ndryshme. Me ato që kanë është të pi. Me një recel fiku, me një recel rushi, me shumë të tjera. Po, me qëfarë të ndodhet në shtëpi. Po. Ndërko, kemi dhe pjatën kërësore. Po, faktikisht, kjo pjatë shkon shumë edhe me barbuni, si peshkë. Por, për arsye ne nuk gjetëm, po thamë gjithë mund, ne do gjejmë zgjidhjen, edhe mora levrekun. Pra, duhet një peshkë që i nxjerë lehtësisht fileton. Po, fileton, në hoqja dhe me... Me ato pincetat, si halat. Po, halat. E ka marinuar, me thënë, edhe të njëjtë një kam prerë dhe perimet, i ka marinuar, i bëm që të dyja, po më në fillim bëjmë perimet, në zgarë, dhe pastaj në vajnë ose në aromën që nga kanë gelur, bëjmë edhe peshkun që do vetëm 2 minuta. Nuk duham që ne të shkatrojmë, ne nuk duham të prishim si peshkun, dëmtohet, shumë delikatë. Po, dhe me këto e bërra, dhe me thëllë, dhe s'ka problem, mjellë dhe ujë. Brumi i këture krokanteve. Mjellë dhe ujë. Kjuhet, në gjunë e guzhinës, kjuhet brumi i vdekur. Që do të thotë kjo? Kjuhet brumi i vdekur, sa e, ti duhet të apësh në moment atë,
se pastaj nuk të hapit bëti forcohet, ngrihet, forcohet. Prandaj, vdes shumë shpejt. Ujë dhe miell, s'ka gjë tjetër. Brumi vdekur, brumi varfër, ta quajm si të duam. Edhe duajm domethënë, nëse duam me ngjyrë, mund të jedhim ngjyrë. Për shembull brumit, mund ta lyejmë me vezë për të marr më të bukur. Po është më mirë që të lozim me originale, me brumin. Kjo është brumi është tradicional me vite dhe bën një diçka që un kam bërë gjethe, bëj gjëra të ndryshme. Po peshku do këtë, është si punë e delfinit që hidhet, që bën. Ka dhe një koncept në servirën estetike të pjatës. Kemi vënë re që nga ardhja e parë që kemi bërë këtu në Reze Diellje. Deri tani, në fillim na erdhe me të ëmbla, me dekore sheqeri. Me sheqer plot. Po, sheqer plot me sheqer. Pastaj filluam shtuam edhe një gjë tjetër, tash jemi të kompletuar me pjatë kryesore, me ëmbëlsirë, me reçel, me gjithë. E më vonë pastaj me libri. Po. Që do kompletohemi. Do na sjellësh ti tuaj. Patjetër. Po një diçka nga Norvegjia. Unë isha në Norvegji dhe në Stockholm. Po pas kemi xhep sekret në duke. Po po, këto janë suvenir. Kanada, Norvegji, Itali. Shumë të bukur. Shumë të bukur. Faleminderit shumë. Gjithmonë ke nga një gjë tek xhepi i sekretit. Faleminderit. Dhurat. Zonja Tefta mund t'i vëmë këtu. Dhe në 2016, siç ju thash, është ai kongres, si konferenca më e madhe që bëhet në kuzhinë në Greqi, që do vinë 4000 shefa nga bota dhe nga Evropa. Që këtë gjë ju nuk mund mos ta humbisni për mendimin tim, është shumë serioze. Që normal, po të jemi në Greqi, ju jeni të ftuar te mi. Në Greqi ja ku është. Po, ne kemi të dera e kemi. Po kemi të dera në Shqipëri. Zonja, atë sa tani që jemi te drejt rrugës integrimit, statusin e morëm këto flamurët, mund t'i vëmë lehtësisht këtu. Jo, po do jetë interesante, do të ketë interesante. Kuzhina nga më të ndryshme. Ka kuzhina të ndryshme. Ne kemi dhe interesa. Japim seminari janë është 3-4 ditë, është do të kemi mundësi që ta pasqyrojmë. Shpresoj që do të jemi pjesë në këtë aktivitet. Shumë faleminderit që ishe këtu. Na iku ora keq, na vjen, po si vetë bëjmë tani. Faleminderit. Shpresoj që anvisat të jenë kënaqur. Zonja Tefta, shumë faleminderit për suportin që jep gjithë ftuarve që vinë në kuzhinë këtu. Dhe faleminderit gjithëve që edhe sot qëndruat me ne, gatuat me ne. Nesër mos harroni, në të njëjtën orë do jemi sërish bashkë.